sërish institucionet shqiptare e perceptohen si ka nivel të lartë korrupsioni. Shqiptarët nuk ju besojnë as institucioneve, ndërsa partitë politike janë ato që perceptohen me nivelin më të lartë të korrupsionit. Jo vetëm kaq, por edhe gjyqësori, doganat, sistemi shëndetësor perceptohen nga shqiptarët në nivelin më të lartë të korrupsionit ndër vendet e Ballkanit Perëndimor. Partitë politike dhe politikanët shqiptar janë më mosbesuesit. Nuk ka asnjë habi që shqiptarët mendojnë se kategoria më e korruptuar në vend janë politikanët, me një indeks prej 88 pikësh që është më i lartë në rajon për të gjitha kategoritë. Konkluzioni ka dalë nga barometri i opinionit publik për vitin 2019, i publikuar së fundi nga Këshilli i Bashkëpunimit Rajonal. Por edhe qytetarët e Gjirokastrës, në opinionet e dhëna për Alpo Televizion, thonë se nuk kanë as pak besim tek asnjë politikan. Jo, nuk besojmë ata themu, se janë gjithë hajdut, gënjeshtarë e mashtrues. Për këtë besojmë, për këtë besojmë, më thuaj ti për këtë besojmë. Jo, unë po ju pyes. Jo, ja themu për këtë besojmë. Te Rama besojmë. Jo, nuk besojmë çfarë. Rama është kriminali më i madh për popullin shqiptar, që e ka dhënë këtë gjënie. Po bash. Jam pensionist. Kam punuar 40 vjet dhe marr 140.000 lek pension. Nëse dorojmë neve, do ham neve. Që thotë kam 100 kush 100 ja. Kush 100 ja që gënjejnë. Kështu që nuk ka asnjë besim. Politikan shqiptar. Tek asnjë. Po pse? Për asgjë, hiç s'ke që do. S'mirrem fare. Zotri, beson të ndonjë politikan shqiptar? Jo. Besim të ndonjë politikan shqiptar? As tek një. Po pse? Se ashtu e kanë gatuar burekun. Si e kanë gatuar? Me gënjeshtër. Të gjithë? Të gjithë. Kina 93 edhe mësot, 92. Edhe kjo aktuali që është tani? Kush mo? Rama. Darda bil darës do bjerë. Besim të ndoj një politikan shqiptar? Unë? Pa. Vetëm të Edi Rama kam besim. Pse ke besim të? Kam besim se ajtë do të bështet, po e pengoj në ashtu. Prandaj, e pengoj në opozita, se duan të bëjnë rëmuj. Ikre në parlamenti, gjë që s'ka ndodhur në asnjë vend të botës, por se të tani thonë zhduar në pjesën zgjedhje, kështu që po si jetojnë sot shqiptarët me qeverisjen e Ramës? Shqiptarët jo se kanë bënë një ndryshim të madh, po fakti që rritja ekonomike në Shqipëri është në krahasime të parash më mirë. Ju e ndjeni këtë rritje ekonomike? Po ndjej, unë jam pensionist, më është rritur diçka pensioni. Sa është rritur pensioni? Po tani 6000 lekë më rrit. Të dalin këto 6000 lekë shtesë? Jo, unë kam punuar 41 vjet punë edhe kam qenë në punë që ashtu edhe unë pensioni se marr të plot. Se sipas ligjit që kishim bërë këta. Çfarë presin qytetarët nga politika? Nga politika të presin që ndryshojnë të tjetësi, të hapin vende pune dhe të rritet ekonomia. Asgjë tjetër s'presin. Të them të drejtën, jo, nuk kam besim. Nuk kam besim sepse nuk shoh në një gjë që të bëhet, në një gjë që të përparoj vëndi. Më duket se këthehemi mbrapa. Të gjithë janë një lojë? Qëfar duhet bërë? Qëfar kërkojnë? Qëfar kërkojnë që në darët nga një jetë më të mirë. Një jetes më të mirë, të ketë punë, të ketë njerëzit punë, të punojnë. Këtë besoj u. Dhe tër njerëzit të presin nga politikanët shqiptarë. Të bëjnë një gjë. Çfarë të them, unë nuk shoh në një, unë nuk jetoj këtu, po kur vi këtu dhe shikoj papunësira. Shqipëria kryeson edhe për perceptimin e qytetarëve për korrupsionin në sektorin gjyqësor me 87 pikë. Kategoritë e tjera ku kryesojnë për korrupsionin është shërbimi mjekësor dhe shëndetësor me 82 pikë. Nuk ndryshon shumë perceptimi as për doganat, që janë të katërtat më të korruptuarat në vend, sipas opinionit të publikut, por sërish kryesojmë në Ballkan të ndjekur nga Bosnia e në fund vjen Kosova. Për kategoritë e tjera, perceptimi për korrupsionin është në ulje, edhe pse qytetarët shqiptar shpresojnë dhe urojnë shumë që politika të mos bëjë të njëjtat gabime që ka bërë deri më tani në kurrizë të shqiptarëve.